Në Korçë ka nisur festivali i mbar kombëtar i komedisë. Për të 11-ën vit me radh vijon tradita e ngjitjes në skenën e teatrit të trupës më të mirë të humorit shqiptolës. Për drejtoreshën e teatrit Zamira Kitën nuk ka qenë as pak e lehtë për të organizuar kaq gjatë një festival si ky. Vështirësia e parë është e përzgjedhja e trupave pjesëmarrëse, teksa më shumë vështirësi është edhe sigurimi i fondeve për organizimin e festivalit të humorit. Ne na duhet të gjejmë shfaqje të mira, të kemi selektor profesionalisht të mirë që zgjedhjet të bëhen të tilla. Gjithashtu na duhet mbështetja financiare, na duhen të ftuarit nga gjithë Shqiptaria, Kosova, Maqedonia e Veriut, kësaj herë kemi futur edhe Greqinë sepse duam ta internacionalizojmë festivalin. Aktori i njohur i humorit Arben Dervishi ka ardhur enkas nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës për të bërë pjesë si aktor i këtij festivali me Karnavalet e Korçës. Kisha kohë, domethënë që e kisha dëshirën për të ardhur në një fest të tillë në Teatrin e Korçës, që është bërë traditë tani. Duke se këtë radhë më plotësua dëshira, erdha për një detyrë tjetër, pastaj më dha një detyrë tjetër dhe jam duke bërë atë detyrën tjetër. Aktori dhe regjizori i njohur me Vlan Shanaj ka mendimin se kemi një rënje të krijimtarisë humoristike. Kjo vjen edhe për mungesë të krijuesve dhe regjizorëve, por që kursesi sipas tij nuk e zbe as pak një festival si ky. Është një ide që kam përshëndetur. Të mbledhësh njerëzit në një qytet për një javë, të sjellësh art, aq më bukur ku ka dhe komedi. Komedia në Azi tjetër. Nuk është për të mohuar, por nuk kemi arritje, siç kemi pasur. Nuk është që s'ka humor, ka nga këto zhanre televizive, që kanë humor, pa është humor jetë shkurtër. Në natën e parë të festivalit është ngjitur në skenë trupa e Korçës, me komedin Vasa Zheleznova të Maksim Gorki dhe regji të Enke Fezolarit. Komedi e cila ka ngjitur në skenë aktorët e mirënjohur si Zamira Kita, Rita Xheka, Desara Xhangolli, Blerta Abelliu edhe të tjerë. Festivali mbyllet në datë 4 shtator me Karnavalet e Korçës.